Në Tung pes, nuk po du me ta lexu fare pyetjen, veç dashta me ta ni zanin, dashta me të përshëndet. Narti është mirë, unë jam mirë, po du me të kallzu që po m'doket që i fitova deri tash 3000 euro me përgjigjen përfundimtare në C që është Martina. Dhe njëherit publikisht me të kërku falje për do sende që ka ndodhën kohën e kalume. Oh, super, më vjen shumë mirë. Fala Nartit edhe ty shumë. Bravo! Bravo, Fatin. Show sot e ka sërish emrin Fadil. I meriton, i meriton këto duartrokitje Fadili ndodh edhe kështu. Dhe më vjen mirë që ndodhi pikërisht në shtëpinë e milionerit. Është një mesazh tejet për sa i takon asaj pjesës që unë e quaj se përsëri shoqëria shqiptare është pak a shumë maskile. Kjo tregon një vlerë, një vlerë e cila duhet marrë dhe duhet shpërndarë. Kostandina, unë nuk të kërkoj falje sikur mu këtu të ma fësh. Nuk bëhet, unë ndryshoj. Nejse, kjo ishte pjesë shakaje.